Drejtuesi politik i Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës, Bledi Çuçi zhvilloi një takim me anëtarë dhe simpatizantë të Partisë Socialiste në rajonin dy në Vlorë, ku prezantoi kandidatin Damian Gjiknuri dhe kandidaten Mjaftesa Sulaj. Pjesë e takimit ishin dhe Pirro Vengu, ministri i Mbrojtjes, njëkohësisht kandidat për deputet, dhe bashkëkryetarja e Partisë Socialiste Vlorë, Vilma Bello. Në fjalën e tij, drejtuesi politik Çuçi theksoi se janë të gjitha rrethanat për ta kthyer në një rezultat historik. Në rajonin dy janë dy kthime, kthimi i Damianit, i cili ka drejtuar në mënyrë të shkëlqyer qarkun e Vlorës për më shumë se gjashtë vite dhe ka udhëhequr dy beteja të suksesshme të Partisë Socialiste, duke ofruar mundësinë historike për të bërë një tjetër rezultat historik, për të marrë mandatin e nëntë. Këtë mundësi sipas Çuçit e shton dhe vota e diasporës. Çuçi pohoi se në këto zgjedhje Partia Socialiste shkon për të marrë një mandat për Shqipërinë në Bashkimin Europian dhe jo thjesht një mandat të një force politike, por një mandat që përfaqëson Shqipërinë në BE. Janë të gjitha rrethanat për ta kthyer në një rezultat historik. E para këtu kemi dy kthime njëherë, kemi kthimin e Damianit i cili ka ka drejtuar në mënyrë të shkëlqyer qarkun e Vlorës për më shumë se 6 vite dhe ka udhëhequr dy beteja shumë të suksesshme të Partisë Socialiste. Ne sot kemi mundësinë historike për të bërë një tjetër rezultat historik për të marrë mandatin e nëntë. Këtë mundësi na e shton edhe fakti që kemi futur në ligj dhe kemi mundësuar votën e emigrantëve. Dhe kemi edhe një kthim tjetër të Tesit dhe kthehet mas 18 vitesh e thithur nga manjeti i transformimit të Vlorës. Ne shkojmë në këto zgjedhje për të marrë një mandat për Shqipërinë në Bashkimin Europian. Dhe jo thjesht një mandat të një force politike, po një mandat që përfaqëson Shqipërinë. Janë zgjedhjet që do nxjerrin qeverinë që do firmosi anëtarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Europian. Nënshkruajmë atë që quhen detyrat e realizuara dhe jeni shteti i aftë për të qenë pjesë e Bashkimit Europian. Në këto zgjedhje duhet mendojmë për këtë pjesë të madhe që është Shqipëria në mënyrë që të marrim një votë sa më të gjerë, të madhe, të shumtë nga shqiptarët që Edi Rama, qeveria socialiste, ta ketë rrugën e hapur për çdo sfidë që na pret në këto 4 vite. Kandidati Damian Gjiknuri u shpreh i kënaqur për rikthimin në Vlorë dhe pikërisht në rajonin dy, një nga rajonet kampion të Partisë Socialiste, siç e cilësoi ai. Sipas Gjiknurit, rajoni dy është një rajon ku është investuar shumë, janë bërë punë të mira, projekte të mëdha për zonën dhe qytetarët e këtij rajoni, e kjo ka ardhur falë Edi Ramës dhe qeverisë shqiptare. E për të gjitha këto, rajoni dy dhe gjithë qarku i Vlorës nuk duhet të kthehet pas. Më 11 maj do të fillojë ripërtëritja e Partisë Socialiste, përmes votës së qytetarëve, ku sipas Gjiknurit, rajoni dy do të luajë rolin kryesor. Vjen mirë tashmë që në rajonin 2, një nga rajonet kampion të Partisë Socialiste, ne do kemi fatin të punojmë së bashku. Ky është shembulli më i mirë i Partisë Socialiste. Nuk ka njerëz të humbur, ka gjithmonë të fituar. Dhe ne duhet të luftojmë për këtë filozofi. Të gjithë ju bashkë jeni aksionerë të fitores. Rikthehem aty ku e lashë në pikët më të larta, në betejat më të mira që kemi bërë së bashku, duke arritur për dy palë zgjedhje fitoren më të thellë. Dhe rajoni juaj ka potencial të jashtëzakonshëm për të pasur përsëri një rezultat të thellë. Është një rajon që është investuar shumë, janë bërë shumë gjëra të mira, gjëra të mëdha që qytetarët e Vlorës rajoni 2 i ka prekur dhe kjo ka ardhur falë qeverisë shqiptare, investimeve të qeverisë shqiptare, Edi Ramës, po ka një kartolinë të Vlorës është rajoni juaj. Jemi në një garë, po nuk duhet dalim të plagosur nga kjo garë. Ne duhet dalim më të bashkuar, nuk duhet kthehemi pas. Po kjo fillon nga 11 maj me ripërtëritjen e kësaj force politike nëpërmjet votës së qytetarëve, ku jam i bindur rajoni 2 do të luajë rolin kryesor. Premtimi i fundit thash, të gjithë fituar, të gjithë aksionerë të fitores. Ministri Pirro Vengu deklaroi se jemi në kushte krejt të tjera ku dhe buxheti i Bashkisë Vlorë po rritet ndjeshëm falë investimeve gjatë gjithë vijës bregdetare, ndërsa i ftoi vlonjatët të jenë të vetëdijshëm për sfidën dhe nga ana tjetër të vetëdijshëm për faktin se çfarë ka bërë Partia Socialiste dhe Edi Rama për Vlorën. Pyetja e parë që i bëjmë vetes të gjithë është sa e vështirë është të kërkojmë një mandat të katërt. Mandatin e parë u vendosën disa themele të forta, qoftë nga pikëpamja e financave publike, shtetndërtimit, pastaj erdhi dhe mandati i dytë, ku u vendosën po ashtu disa themele të tjera dhe u bë ajo hapja e madhe e infrastrukturës, e punëve të mbara që ka njohur ky qytet dhe patjetër edhe këtu Damiani është një nga ata përfaqësues që e ka çuar përpara infrastrukturën e Vlorës. Dhe falë të gjitha këtyre investime erdhi dhe ai realitet i ri, pavarësisht tërmetit, pandemisë, ai realiteti i turizmit që turizmi në fakt është 5 miliardë euro në të ardhurat publike të shtetit tonë në vit. Dhe sot jemi në kushte krejt të tjera ku edhe buxheti i Bashkisë Vlorë po rritet ndjeshëm, falë këtyre zhvillimeve gjatë gjithë vijës bregdetare. Duhet të jemi shumë të vetëdijshëm për sfidën dhe nga ana tjetër edhe shumë koshient për çfarë ka bërë kjo skuadër deri më sot, çfarë ka bërë Edi Rama për Vlorën dhe pse ka insistuar që ky ekip që vjen për të marrë vota kësaj radhe është ndërtuar me një legjitimitet krejt tjetër, që të jetë sa më gjithëpërfshirës, sa më përfaqësues, duke shkuar përtej vetes tonë. Kandidatja Mjaftesa Sulaj në fjalën e saj pohoi se rajoni 2 ka treguar se është ndër rajonet në qarkun e Vlorës me votat më të larta. Për mua është kënaqësi të kthehem përsëri në vendlindjen time. Unë për fat jam banore e rajonit 2 dhe është kënaqësi për mua të jap kontributin tim në të njëjtin rajon të cilin unë kam lindur. Kam parë energjinë e të rinjve, jo vetëm në rajonin 2, por në të gjithë Vlorën, e cila është një energji pozitive dhe besoj se nëse kemi të njëjtën energji në qytetin e Vlorës, besoj se mund t'ia dalim. Struktura rajoni 2 ka treguar se është një nga rajonet dhe qark, në qarkun e Vlorës me vota socialiste më të larta dhe kjo është falë punës suaj, të cilën ju e keni bërë me të gjithë efortin e duhur dhe kontributin që keni dhënë. Unë kërkoj votën uh, socialiste, unë kërkoj votën për Edi Ramën dhe besoj se me bashkëpunimin tuaj maksimal dhe me bashkëpunimin tim maksimal, besoj se do arrijmë të kemi rezultate edhe më të larta. Takimi në rajonin 2 me struktura socialiste ishte në vijimësi të takimeve që kandidati Gjiknuri po zhvillon me elektoratin dhe me banorë në kuadër të zgjedhjeve të 11 majit.